në cilësin dhe të kryetarit të Task Force vendore kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit, më lejonit të nëmizoj se detyra e kësaj Task Force është të sensibilizoj dhe angazhoj të gjitha strukturat përgjese në luftë kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Kjo Task vendore është gritur me urdhët të kryeministit dhe ministit të punëve të mbrojshme në kuadër të planit kombëtar kundër kanabisit miratuar nga Këshilli i Ministrave. Nëpërmjet këtij plani, Qeveria Shqiptare parashikon marrjen e të gjitha masave të nevojshme për parandalimin dhe kultivimin dhe trafikimin e kanabisit në vendin tonë. Theksi kryesor i planit kombëtar është përpjekja e përbashkët ndër institucionale për goditjen e gjithashme, identifikimin, zbulimin dhe shkatërimin e grupeve dhe rrjeteve kriminale që janë aktive në fushën e kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Nga ana e drejtorisë vendore të policisë Durrës janë hartuar planet e veprimit dhe konkretisht plani numër 4 i ardhur nga drejtoria e përgjithshme e policisë shtetit mbi zbatimin e masave për evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në drejtim të sigurimit të farërave dhe të kultivimit bionarkotike. Dhe mbi bazën e kësaj janë hartuar planet e veprimit të drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe konkretisht plani i masave numër 221 i datës 21/2/2017 për evidentimin dhe goditjen e fenomenit sigurimit të farave, kultivimit bime narkotike, fidanve, të serave diellore, tunele braktisura dhe çdo ambient tjetër përshtatur për këtë qëllim. Plan veprimi numër 2059 i 16 mars 2017 mbi parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kultivimit bime narkotike është plani i veprimit i përbashkët numër 17 i muajit mars të vitit 2017 ndërmjet drejtorisë vendore të policisë Durrës dhe drejtorisë vendore të kufirit dhe migracionit Durrës. Strukturat e drejtorisë vendore mbi bazën e informacioneve disponuara kanë ushtruar kontrollin në terren për gjetjen dhe azgjesimin e bindve, si dhe ndërtimin e punës mbi bazat ligjore drejt tanishme që kemi, për hetime proaktive lidhur me personat që ushtrojnë këtë aktivitet apo për ata që sigurojnë ambientet apo lëndën e parë, kryesisht farat. Tarenti kemi të